A që pasë i forca ma pak se e kom nejtë dhe o min. Mazare, s'po të zojsha. Po ka bo puna me thira dhe nafi, me na qitë kërlon me duqa, stërpiti me djell, pak moz, pak majnit, pak. O, a që pasë i, fol ma burë sa ma pak, sa ma pak me fol gati hiq. Oni në doroni. O Altavir. O Altavir. Alter. Që altera këtu. Që altera këtu. Që altera aty. Që altera atje. Altera. Ngoma që pasë i. Po, që i altera. Ngoma që po du me të kallzu diçka. Pasë i ngoma. O, a që pasë i. A që pasë i. O, a që pasë i. O, a që pasë i. Ngoma. Heke më njerë, heke këto më njerë. Heke më njerë. Qashtu, heke më njerë, leqtu, leqtu, ta prishi. A qashtu, du koncentrim, a more vesh. Jamesi na ka dhonë shansin e fundit edhe mua aty. Mos ta prishim tash, mos bëjmë sene pa lidhje këtu, se i bosh do më dhe mua vetës. A u kry? Ku po shkosh? Ku po shkosh, Haxhi Basej? Lej ato aty. Lej që ato që aty. Ulu qëtu me njerë. Ulu qëtu. O, lej aty, Haxhi Basej. Lej aty me njerë. Qashtu? A more vesh, apo të thëmë? Apo dush me shku me trajnu bençi Suhareka? Goja të thoft jo. A jo, a? Apo dush me shku me shit pallomat lakta në student? Kur jetë mos gabo më folë edhe herë këtë fjallë. Më shile gojën me njerë. Thuj më fal, thuj më fal. Më fal. Haxhi Ibrahim, është aplikantin e parë.